Nga mjetit vetanake të shkollës, shkolla fillore në Infrashëri në Tetov sot ka shpërndar 14 tablet për nxënësit me nevoja të veçanta, të cilët duhet të kyçen në ndjekjen e mësimit nga distanca. Siç deklaron pedagogu i kësaj shkolle, Niazi Bexheti, ka edhe mbi 200 nxënës të tjerë, të cilët janë me status të rrezikuar social dhe që nuk kanë mundësi të sigurojnë pajisje elektronike dhe nuk mund të ndjekin mësimin online. Por janë munduar që në përmjet ndimave të kompanive të ndryshme të cilët kanë dhuruar mjet elektronike, të kyçin çdo nxënës në mësimin online. Bëm furnizim të 14 tableteve, të cilat do të shfrytëzojnë nxënësit si pajisje për të realizuar mësimin në largësi. Vlen të theksoj se këto pajisje e kemi blerë për nxënësit që janë me pengesa në zhvillim dhe që kanë pengesa në mësim, do të thonë me vështirësi mësimore. Të kategorive të ndryshme, dhe më thënë ata që janë pak më të lehta, me qëllim që këto pajisje të shërbejnë si motivim plus për të u kyçur edhe ata pak më shumë punë në mësimin në largësi. Familjet e rrezikuara sociale në shkollën tonë, ne kemi në evidencë 236 nxënës, apo 238 më saksisht. Nga ato shumica e aty në familjeve, ne u kemi dhënë klasë mate, ka dhe laptopat të vogël të shkollës, të cilët janë formatu, janë regullu me ato platformat që duhet mësimin të manë nxënësit, dhe më nuk kemi pas kërkesa nga prinderit. Të gjithë prinderit që kanë pas, faktikisht që kanë pas munges të në pajisjeve elektronike në shtëpi, nga shkolla i kanë marë. Po ashtu, vlem të theksojme edhe donacionin që marëm nga ekolog në këtë Tetov, edhe ato janë shpërdar familjeve të cilët nuk kanë mundësi të kenë pajisje. Kështu që mendojmë se në përgjithësi edhe prindët vetë, po edhe shkolla, edhe donatorët, të gjithë nxënësit do janë të përfshirë në mësimin e largësi. Mes të tjera, Ministria e Arsimit për Komunën e Tetovës ka ndarë 2500 voucher me internet për nxënësit e familjeve me status të rrezikuar social, por shihet interesimi vogël i popullatës për të shfrytëzuar këtë mundësi, deklaron Ahmet Qazimi, përgjegjës i sektorit për arsim në komunën e Tetovës. Nga komunikimi që kemi me entin për shërbime sociale, për shkak se rrjedh në përmjet tyre ky aksion, interesimi ka qenë i dobët nga ana e familjeve që janë shfrytëzuese të ndihmave sociale, nga ajo që e kemi nga ato, që deri më tani vetëm 20% të vaucherave që kanë qenë të para për Tetovën dhe rrethin e Tetovës janë marrë nga ana e familjeve, kurse 80% të familjeve shfrytëzuese të ndihmave sociale dhe që i kanë fëmijët e tyre në shkollat tona nuk i kanë marrë vaucherat për internet. Ne dhe komunat për rreth disa herë i kemi njoftuar nëpërmjet kujdestarëve të klasëve, nëpërmjet shkollave, që të shkojnë dhe të marrin vaucherat, për shkak se ajo është e destinuar për këtë nxënës dhe për këtë kategori të familjeve. Shfrytëzoj rastin që edhe një herë të bëja apel të gjithë shfrytëzuesve të ndihmave sociale dhe që i kanë fëmijët në shkollat fillore dhe të mesme të komunës së Tetovës dhe komunave përreth, të drejtohen në entin për shërbime sociale dhe të marrin vaucherat që janë të dedikuara për ta. Kompani të shumta si ajo e filantropit Lazim Destani janë kyçur në ndihmën e popullatës, e veçanërisht familjeve me status të rrezikuar social, që fëmijët e tyre të jenë të kyçur në mësimin online.